Do të kemi shumë pamje e urime që vinë këtë ditë, por ndërkohë do të dëshirojmë mirëseardhjen më një herë në studio zotëriut Anton Shuni, sepse do të flasim edhe për këtë festë, por natyrisht pashmangshëm edhe për gjitha aktualitetet tjera. Zotëri Shuni, mirëseardhët. Faleminderit që jeni këtu. Natyrisht urime kjo ditë. Urime e gëzuar, urime juve, stafit juaj dhe të gjithë shqiptarëve kudo që janë. Urime dita e flamurit. Shumë faleminderit. Ky 28 nëntor, si gjen shqiptarët? Edhe në aspektin politik, edhe në aspektin shoqëror, edhe në aspektin social, në gjitha, në këndvështrimin tuaj. Po, mendoj që një ndër analizat më të mira bëhen kur bëjmë edhe krahasime me periudhat ndryshme. Do thotë filluar nga ato momentet apo vetë akti i shpalljes së pavarësisë në rrethana shumë të vështira. Përkrahja, mohimet, sfidat, vështërsitë në situata ndryshme, në periudha ndryshme, luftrat ballkanike, luftra parë, luftra dytë botërore, regjimet e ndryshme e tjera deri tek mos realizimi i plot i aspiratave tona që si tërësi, si një kombë ta gëzojmë një shtet, po gjithnjë ushqyerja e shpresës me një angazhim të vazhdueshëm ne do të arrijmë që një ditë të gjithë së bashku të gëzohemi lirisë që e gëzojmë sot, por gjithnjë me vëmendjen dhe me kujdesin se ende mbeten shumë punë për të realizuar deri në epilogun përfundimtar që kombi ynë në trojet e saj natyrale, etnike, të jetoj brenda një shteti. Kur shohim sot pamjet gjithandej me liderët, natyrisht është një krenari e veçantë. Urimet kanë ardhur nga Kosova, Shqipëria, nga Maqedonia e Veriut dhe kudo që ka shqiptar. Atje përndryshe po qëndron edhe Vjosa Osmani, ku po merr pjesë në ceremoninë zyrtare për shënimin e 113 vjetorit të pavarësisë. Ka shumë aktivitete atje. Jemi duke u shoqëruar edhe me pamjet tani që mund të i shikojmë. Ndërkohë presidentja ka thënë, nga Kruja e Skënderbeut te Vlora Ismail Qemali dhe Prekazi Jasharëve, historia jon është krijuar me gjak, guxim dhe besim. Sot Kosova dhe Shqipëria ecin krah për krah, dy shtete, një këmbë, dy flamuj, një zamër, ka shkruar ajo në Facebook. Po ecin krah për krah? Unë sot do të përmbahem nga kritikat, do të përmbahem nga ajo që mundet, si me thënë, me prish këtë moment festiv. Nuk e prish, do t'jemi i lira, pse jo? Spaku sot do duhet të përmbahemi edhe të urojmë njëri tjetrin përkundër divergjencave, përkundër dallimeve ideologjike, veprimeve e tjera. Kjo është festë për të gjithë shqiptarët, është festë për të gjithë liderët, festë për të gjitha qeveritë, gjitha personalitetet që kanë përgjegjësi shtetërore, politike e tjera. Prandaj kjo është dita kur ne duhet t'i ulim armët dhe të urojmë njëri tjetrin që zbashku të përballemi me sfidat të cilat na presin në të ardhmen. Po gjithsesi, ju kërkoni më shumë dhe jeni më kritik në këtë aspektin politik, kam përshtypjen se sa në sferat e tjera, apo jo? Po, nëse flasim për një kulturë të përgjithshme të shqiptarëve në tërësi, ne natyrisht që jemi të bashkuar. Do thotë janë relacionet vllazërore në dimensionet ndryshme, filluar nga gjuha, kultura, historia e përbashkët, vizitat, tregtia e lirë, duke eksploru të gjithë kudo që janë çdo pjesë të këtyre trojeve tona, deri tek miqësitë, krijimi i miqësive të reja, familjare e tjera. Do thotë nuk ekziston asnjë tabu. Natyrisht që ne do donim që qeveritë e shteteve të kenë relacione më të mira ndërshtetërore, me një kauz përbashkët, me veprimet e përbashkëta, për arritjen e qëllimit përfundimtar. Do të mesim edhe pak të këto urimet, me qenë se janë të shumta, më pas natyrisht do të kalojmë tek përvoja e juaj personale, kontributi juaj
në Tirana, sepse kemi shumë çka të flasim. Do ndalim edhe tek urimi që ka ardhur nga kryeministri në detyrë Albin Kurti. Natyrisht, si kom evropian, syti kemi të kthyer ka e ardhmja. Ka një nëntor i tretë që duhet të vinë nëpërmjet përpjekjeve tona, punës dhe përkushtimit ton të vazhdueshëm. Ky nëntor i tretë, edhe nëse nuk do të bjerë në këtë ditë, edhe nëse nuk do të jetë muaji i nëntorit, ne mund ta pagëzojmë që sot si në 28 nëntori ynë i tretë. Atëherë, amaneti i të gjithë adhetarëve shqiptar të gjallë dhe të vdekur do të përmbushet. Urojmë që kjo ditë të vi sa më shpejt, ka shkruar ai në rrjetet sociale, derisa ka uruar edhe ministri në detyrë i mbrojtjes dhe i Kosovës Ejup Maqedonci, i cili ka kërkuar se sikurse edhe viteve të kaluara edhe më kohë më parë, por sot më shumë Kosova dhe Shqipëria duhet të qëndrojnë pranë njëra tjetrës. Nëntori i tretë, thot Kurti. Po, tani metaforat janë ndryshme me kuptimet të ndryshme e tjera. Sidoqoftë ne do duhet të jemi falënderues për gjitha ato breza që në periudha të ndryshme kanë sakrifikuar për këtë ditë, filluar nga përpjekja e çlirimit nga Perandëria Otomane, përballja në luftrat ballkanike, në veçanti gjatë invazionit të fqinjve, do thot forcave të Serbisë, Malit Zi, Bullgarisë, Greqisë, brenda teritorit të Shqipërisë etnike, pastaj deri tek lufta e fundit e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Do thot shumë gjëra të cilat ne i mësojmë nga baballarët tanë, kemi mësuar në shkolla, tani kemi burime të shumta të historianëve, të akademikëve, intelektualëve të ndryshëm, por edhe ngjarje të cilat ne vetë i kemi përjetuar në vitet 98-99. Përndryshe sot shënohet edhe ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jasharin, një arsye më shumë që njerëzit të shkojnë në prekaz dhe ta vizitojnë, ndonse për 28 nëntor gjithmonë është kjo atmosfera atje. Do të kemi disa pamje pak moment që do t'i ndjekim dhe më pas do të kthehemi për të vazhduar biseden me zotëri Quni. Ishim me pamje nga prekazi legjendar, pam përfaqësues politik nga Partia Demokratike e Kosovës, por ka pasur edhe nga partitë e tjera dhe me siguri se gjatë gjithë ditës do të jenë atje. Çfarë ndjesie është për ju me këto pamje nga prekazi, zotëri Quni? Kryesisht në raste të tilla, unë jam pjesë e përveç agjendës së Lidhjes Demokratike të Kosovës, jam pjesë e agjendës të Brigadës 138 Agim Ramadan. Do thot vizit qendrës memoriale në Koshare, ku pushojnë trupat e bashkëftarëve tanë, tani me heroj. Edhe natyrisht në ambiente të tilla takon bashkëftarët. Kur takon bashkëftarët rikthehen edhe kujtimet për momentet e vështira, me gjitha ato situata të cilat ne jemi përballë për humbjet, por është edhe ndjenja e krenarisë dhe gëzimit me arritjen e fitores. Besoj që nuk ka gëzim më të madh për një luftëtar i cili kthehet familjes si fitimtar dhe kthehet faqebardh. Do thotë ka përmbush një mision për cilin e ka marrë bekimin e familjes dhe atë mision e ka realizu përkundër asaj që
ka pasur momente shumë vështira kur është përballë thuajse me vdekjen, kur është përballë me humbjen e shokëve, po që në asnjë moment nuk ka hezitu edhe nuk e ka humbë shpresën që kombi ynë do e gëzoj lirin përkundër çmimit të cilët e kemi pagu. Është ndjenjë veçantë, është ndjenjë që unë e kam problem me sepse në fakt desha t'i them që do t'i ndajmë disa kujtime, sado që mund t'jetë e vështirë, vitet po kalojnë, por besoj janë të freskëta, sidomos edhe këto momente të vështira, krahas momentit kulmor dhe të mira dhe çlirimit të vendit. Çfarë i kujtohet nga Terni? Cilat janë disa kujtime nga këto momente të kyçe që e kanë shënuar punën tuaj dhe sakrificën tuaj në terren? Shumë gjëra mund të harrohen. Po i jeni të bindur që jeta në uniform, jeta në fushë betejë, mbetet e freskët sikur të kishte ndodhur para disa ditëve. Do thotë çdo moment, çdo sekond, çdo përjetim është thellë i ngulitur në mendjen dhe zemrën e çdo luftetarit. Tani unë shahun këtë ditë kujtoj 28 nëntorin e vitit 1998, kur ne, disa njësi, Brigada 131, 134, Batalioni Dirozant të Vëzhgus, ishim të vendosur në një qendër ushtarake, e cila me heret ishte shtallë e baktive, do thotë ambientet ushtarake të shtetit Shqipërisë në kohën e komunizmit, tani kishin kalu në pronë private, ishin shëndru në shtalla, po ja që ne kishim marrë për nevojat tona ushtarake, edhe i shëndruam në bazat të fuqishme për regrutim, pregaditje, planifikim të operacioneve. Ky vend në një mjedis alpin, në munges rryme, munges infrastrukturës rrugore, me një mikroklim e cila kur nuk mundet me u parashiku nga meteorologët më të mirë, në një nalësi të lartë mbidetare, përballë majës së Shkëllëzenit, në mes të Alpeve shqiptare, dhe në këtë ambient një motivim i fuqishëm i bashkëftetarëve të cilët kishin ardhur nga gjitha trojet, nga gjitha viset shqiptare, po ashtu edhe nga Mërgata, të cilët njëri me tjetrin kishin dallimet mëdha, në moshë, në profesion, në dialekte, në besime e tjera, po ishin të gjithë unifikuar rreth flamurit. Do thotë flamuri ishte ajo që nuk kontestoi nga askush. Dhe flamuri ishte ajo për cilën të gjithë ishin një gjendje me dhanë jetën, vetëm që të ngritet edhe të vijon në majët më të larta anë kënd të Kosovës. Edhe këto e momente që të motivojnë, jenë fort shtytse, me nxerr energjin përkundër gjitha atyre problemeve, sfidave, mangësive, burimeve të ndryshme, në armatim, në nevojat esenciale për me zhvillu njësin, përkundër gjitha këtyre vështërsive, kompenzohej me motivimin e luftetarëve që ja vlen përkundër çmimit kudo në Kosovë me ngrit flamurin kuqezi. Që ja vlen për lirinë e këtij vendi dhe këtij populli. T'ju vjen një pyetje shumë personale. Duke qenë edhe komandant, natyrisht edhe përgjegjësitë kanë qenë edhe shumë të mëdha në atë periudhë. Ju personalisht, në ato rrethana, mendonit më shumë për çlirimin e vendit apo për vdekjen? Sepse kur jeni ato rrethana, vdekja është e pashmangshme, nuk i dihet. Kur vinin regrutët e rinj, një ndër pyetjet që i bëheshin të parapara në atë formularin pyetësorin ku shënoheshin gjitha ato generalet e tjera, një ndër pyetjet ishte çka të ka motivuar me luftu për çlirimin e Kosovës. Ka pas shumë luftetarë që thonin ka marrë me vdek për Kosovën. Ndonjëherë në forma humori o dash me tërheq vretjen që nuk ja vlen me vdek me njëherë nëse aja nuk shpaguhet. Do thot, do duhi armiku të vdes shumë herë e shumë fish që jeta luftetarit të jetë sa ma e shtrejt. Do thot, jenë momente kur nuk mendon për këtë punë. Do thot, je i shkyqur,
nga përgjegjësia familjare, je i shkyqur nga obligimet ndaj familjes e tjera, je i shkyqur nga friga, po thjesht je përgjegjës për të gjithë bashkëftarët e cila janë tani familja e dytë. Do thotë përveç familjes biologjike, tani duhet me u kujdes edhe për vëllezërit e armës. Dhe si ka qenë me u kujdes për ta vëllezërit? Me u kujdes që me siguru fitoren, po me mujtë që të gjithë me i kthy tek familjet e veta edhe me gëzu jetën, me gëzu dirin, edhe me vazhdu jetën me familjet, me shoqërinë e tyre. Çdo njeri duke u kthy dëshirave, pasionit, nevojave, ëndrave të cilat i kishte të ndërtuara edhe më herët. Do thotë, nuk jemi përgjegjës si komandant vetëm për vetveten, Prandaj ju pyeta. por është një përgjegjësi shumë e madhe e para me realizu misionin edhe të gjithë me i kthy shëndoshë mirë tek familjet e tyre. Dhe duke pasur këtë përgjithësi, pra s'keni pas kohë të mendoni për shumë gjëra. Po nga ajo që po thoni po vreqe, të rinjt në përgjithësi kanë pasur një gatishmëri të jashtëzakonshme për t'ju bashkuara, UÇK sepse do ndalim edhe tek momenti historik, mendoj që ka ndryshuar shumë çka, siç është pikërisht me 28 nëntor, pra dalja e UÇK-s për të parë në publika, në një skenë publike. Kërkesat ishin shumë të mëdha. Tani do edhe mi nda dy situata. Për të qenë luftëtarë do të shmi plotësu disa parakushte elementare, do të thotë shëndeti mental, fizik, motivimi, një biografi e pastër, jo kriminale, e tjera. Po, kemi pas situata kur ne na kanë ardhur shumë të ri, 14-15 vjeçar. Dhe ata vinin me një entuziazëm shumë të madh, që sa ma shpejt me u pajis me armatim edhe me marrë detyra në vijat e frontit. Natyrisht që i kemi refuzu. Kur i kemi përcjell jashtë ambientit të kazermës, ne i kemi gjetë të nesërmen në mëngjes të rampa, të hyrja, të cilët qanin i kishin kalu tërë natën me kërkesën që mu ba pjesë Ushtrisë Qendrore të Kosovës. Natyrisht janë pyetje emocionet. Në fakt, unë po e vrej që edhe sot ju keni emocionet derisa po flisni. Një kujdes prindëror nuk mund ta lësh vetëm në atë mjedis alpin, malor, në kushtet vështira atmosferike e tjera, i kemi pranu. Por ju kemi dhënë detyra me të cilat nuk rrezikoi jeta e tyre. Po ashtu kemi pas të moshuar. Do thotë që i kishin kaluar të 60-tat, edhe që normal në ushtrit moderne të botës nuk i plotësojnë të gjitha kushtet. Po vetë prezenca e tyre e krijon një relacion, disa marrëdhënie ndërnjerëzore, ku ushtarët për shkak prezencës të moshuarve janë me të përgjegjshëm, me të kujdesshëm, e kanë një kulturë të komunikimit, e kanë një gatishmëri, kompromisi e tjera, duke respektu të gjitha moshat, me gjetë një kompromis të përbashkët që si tërsi ne të funksionojnë. Edhe për të moshuarët kemi qenë të kujdesshëm që të kryejnë disa detyra të cilat janë në mbështetje të operacionit. Si ndryshuan rrjedhat në terren me daljen e parë publike të UÇK-s në skenë? Po, ju e dini që kur kanë fillu të dalin lajmet e para, komunikatat e para, aty pasaj fillojnë kur krijohet një hapësirë etikë, krijohen edhe mundësi të ketë edhe dezinformatë. Absolutisht. Tani më sytë të gjitha kanë qenë gjëra që ka Kosova. egzagerohen deri në përmasat e mitizimit, por edhe gjëra me cilat krijohet një atmosferë përqeshjes, abuzimit e tjera. Që mi vendos, themi, vull tyre supozimeve, është dalja e parë e autoriteteve të Ushtrisë Qendrore të Kosovës, në rastin e varrimit të mësuesit Alel Geci, ku heken të gjitha dilemat për ato që
nuk ishin informatat e mjaftueshme. Do thot fillon një realitet i ri, thjesht një përgatitje e qytetarëve për një moment të vështirë me cilin ne kemi me u përballë, edhe për ato momentet e vështira ne duhet me fillu me përgatitjet së pari psikologjike, me përgatitje vetveten, deri tek ato përgatitjet të cilat janë në shërbim të çlirimit të vendit. Si në uniform, apo si pjesë civile në mbështetje të luftëtarëve. Natyrisht edhe në aspektin politik kjo çështje ka pasur ndikimin e vet, në kuptimin që në momentin kur u bë dalja, edhe sytë e faktorit ndërkombëtar ishin më pas ka Kosova, në kuptimin që kush është QK-ja? Po. Vëmendja ishte shumë e madhe në atë se çfarë do të ndodhte tutje. Është vërtet në momentin që do të thotë populli solidarizohet me krahun luftarak, me një formacion ushtarak, atëherë përveç faktorëve të brendshëm politik, tërhiqet edhe vëmendja e qendrave të vendimarrjes. Duke e kuptu situatën, duke e kuptu kauzën, duke e kuptu gjitha ato përpjekjet e kombit ton që po përballej karshini okupimit të egër të regjimit të Serbisë, edhe duke e parë gjithë këtë përpjekje si përpjekje shumë arsyeshme, shumë e drejtë, njerëzore, universale, natyrisht e kemi gëzu edhe kemi arrit ta gëzojmë edhe për krajën e botës perëndimore dhe botës civilizuar. Po. E thash edhe më herë, unë vrej që në çdo gjë të cilën po kthehemi mbrapa ju keni emocione edhe tash, derisa flisni. Si kanë qenë atë periudhë le të themi këto takimet me familjar dhe familja e juaj ka qenë një mbështetje e madhe në atë që ju kishit vendosur të bëni dhe të sakrifikonit? Po, normal që kur je i gatshëm, ju bashkangjit apo me vesh uniformen, së pari shtërrohet ky diskutim brenda familjes. Me vëllezërit, me bashorten, me prindërit e tjerë. Po flasë për vetveten atë kohë, unë isha në Zvicër. Problemin me vëllezër e kisha cili do duhej me shku në luftë. Unë jam thirrë në atë që e kam profesion, do thotë jem i edukuar edhe i arsimuar për këtë punë, do thotë e kam zanat. Vëllau i vogël thoshte kjo me takon mu, unë kam ma pak fëmijë e tjera, do thot edhe vëllau i dytë, Alberti, edhe ai kishte arsyet, çdo njeri krijon të arsyen se cili do duhej me shku. Por në fund përfunduam që të tretë në luftë. Është mirë me siguru bekimin e familjes. Si ishte ky bekimi, se jo kot po ju pës për familjen, se me siguri kanë qenë momente të vështira edhe ato. Po, përkundër asaj që çdo prind dëshiron me dhanë maksimumin e tjera, ngrisin shumë pikpyetje. Për mu ka qenë e rëndësishme që prindët e mi t'i nxjerrin nga Kosova, t'jenë në vend të sigurt, kështu që unë mos të kem do një kufizim, sepse mendoja që duhet më u prezentu me emën e mbi emër e tjera. Unë e kisha problem me prindin tim, i cili me këmbgulje insistonte që a ishte arsimtar i gjuhës angleze, thotë unë do të qëndroj me nxënësit e mi, unë ty të presë në Kosovë, ma siguroni pak ushqim, një armë, unë atë pozitë cilën ma jep një ju, unë do e siguroj, dheri se u dashur me banalizu bisedën, tash për ushqim duhesh me luftu vetë, askush nuk ka me ta sjellë ushqimin e tjera. Takimi ka qenë në Hungari, momente shtira, por përfundimisht e kam marrë bekimin edhe të prindit, edhe të nanës. Çfarë u tha në atë bekim, zotëri Zhurë? Gjithnjë me vretjen dhe me kujdesin mos me korrit familjen. Edhe besoj që çdo prind këtja ka dëshiru çdo djalit vet apo vajzës e vet, që kur të kyçet në luftë të ketë parasysh bagazhin e familjes, nderin e familjes, edhe mos me korrit familjen
edhe të kalumin e saj. Po. Para se të ndalim të ky momenti kryesor, sepse dua ta di pak edhe ndjesinë tuaj se si e përjetuat pra momentin kulmor, çlirimin e vendit, cili ka qenë një moment më i vështirë në këtë gjithë rrugtim tuaj dhe në këtë sakrificë tuaj, zotëri Xhuni? Je i vetëm. Po, sepse me siguri ka shumë. Po, prej 9 prillit ne jeshim në luftime intenzive, çdo ditë, me të njëjtën dinamik, të njëjtin intensitet, në një distancë shumë të afërt, ku ishim delë forcat e mëdha të ushtrisë serbe, gjitha profileve, me tërë atë tekniken dhe industrinë e tyre ushtarake. Filluar nga armët e këmsorve, deri tek artilleria rënd, aviacioni, helmet, njësi speciale, e tjera, tjera. Do thot një ushtri që është e pregadit me dekada për një situatë të tillë. Kurse ne, gjastas majtas kishim bashkëftar, të cilët kishin qenë student, punëtor, arsimtar, mjek, njerëz të rëndomt, por që brenda një kohë të shkurt ishin shndruar në luftetar. Tani përballë asaj teknike, përballë tërë asaj makinerie, ne përkundër mungesës në njerëz dhe në armatim, ne ishim në vendin tonë, edhe ne ishim në të drejtën tonë, do thot ne luftonim për lirin tonë. Prandaj besonim që e kishim edhe bekimin e Zotit në këtë rrugtimin tonë. Dhe ishit e bindur që do të ndodhte një ditë anë? Tani kishte fillu edhe fushata ajrore që e lehtësonte, spaku nuk e kishim breng aq të madhe forcat ajrore të armikut e tjera, po ja që kjo do thot kjo periudhë mori kohë të gjatë, do thot mbi 70 ditë, edhe dikur filloi të krijohej bindja se prap kjo punë do të mbetet në dorën tonë, sepse forcat serbe fare nuk e kanë konsiderat bombardime që ju ndodhin në infrastrukturën e tyre. Me datën 9 qershor, ne ishim në fillim të zhvillimit të fazës së dytë të operacionit. Tani ishim një brigadë e fuqishme, me 3.000 pjesëtar, mirë të armatosur, mirë të përgatitur, të kalitur në aksionet ndryshme, gjenim mirë njëri tjetrin, ishte ndërtu hierarhia, disiplina brendshme, ishim mirë të motivuar, kështu që ishim në gjendje me planifiku operacione shumë me komplekse, edhe me godit sa ma fort forcat e armikut. Në këtë pregaditje, në orët e mbrëmjes e 9 qershorit, unë e marrë një lajm nëpërmjet telefonit satelitor që të nesërmen nënshkruhet kapitullimi forcave serbe dhe ato fillojnë tërheqjen. Koincidonte me ditëlindjen time. Pas e përfundova bisedën, disa bashkëftarë që i kisha afër, kuptuan diçka, dhe me pyetën komandant çka po ndodh. Thash ja, po ndodh ajo që ne e ndronim çdo ditë me përjetu ditën e çlirimit, ditën e lirisë. Ne kemi vazhdu luftimet deri me 14 qershor, me 15 qershor janë forcat e fundit që janë tërheqën nga territori i Kosovës, e kemi pa zhvendosjen apo largimin e forcave serbe dhe ardhjen e kontingjenteve të forit, në atë region ishin forcat italiane dhe vurja e kontaktit me forcat italiane. Tani, ai momenti e parë kur e kuptuam, ne kemi mendu shumë për atë moment, si do e përjetojmë. Nuk e di si u gjën dikush përkundër që alkoholi ishte shumë i ndaluar, ishte i ndaluar, po ja që dikush e mori guximin, edhe siguron një shishe viski, thot komandant po rrezikoj edhe për ndonjë denim, po ja vlen. Ja ka vlen për këtë moment, po. Ja vlen.
Më urun dhe t'lindjen, e urum njëri tjetrit edhe ki ditë, edhe filluam pregaditjet që të dislokohemi nga ai territor malor në ambientet e një paralagje të Jonikut, cila ishte ndërtuar më herët për kolonët serb të ardhur nga Bosna, nga Kroacia e vise tjera. Po. Ju e thatë më herët që në këtë ditë të rëndësishme dëshironi që t'jeni më pozitiv, por natyrisht besoj që ka shumë gjëra për të cilat edhe ju i keni kritikat tuaja. Ne pikërisht jemi në këtë ditë dhe sot kemi një zhvillim tjetër edhe në Hag, ku po vazhdon një procesa me ish-krerët e UÇK-s. Dua ta lidhi këtë dhe t'ju bëj pyetjen se sa ju jeni kënaqur me atë se si UÇK-ja është trajtuar pas përfundimit të luftës, mbas edhe në ditën e sotme, kur kemi një proces që po vazhdon. Po, momentin kur filluan të dalin disa teori që autoritetet e Ushtrisë Qërimtare të Kosovës në mënyrë të organizuar pas kanë bërë transplantimin e organeve, do të thotë nga robërit e nxan apo do të arrestuar e tjera dikun në viset e Shqipërisë, ja u kanë marrë organet të cilat me një çmim pastaj kanë përfunduar në disa klinika të specializuara, ishte një akuzë shumë e rëndë. Dhe tani ishte dilema, a do duheni me dhanë përgjegjësi për këtë punë, a duhet me thy këtë propagandë edhe cila është mënyra më e mirë me thy këtë propagandë. Bota filloi të bindet që më të vërtet ka ndodhur. Në gjitha relacionet e mia që kam pas me autoritetet të ndryshme, me miq të mi, personalitete politike, ushtarake, anë kënd Evropës dhe Shteteve të Bashkuara, ishte një dozë rezerve ndaj asaj që unë deklaroja. Edhe kuptova që ato me të vërtet jenë bind që ne jemi marrë edhe me gjërat të tilla. Edhe nuk ndjehesh mirë. Atëre mundësia më e mirë është me u përgjigj. Do thotë me mujt, me fakte, me argumente, me dhanë dëshmi të cilat e vërtetojnë të kundërtën. Pastaj u sfiduam me një situatë që kjo punë do gjykohet, por mundet me u gjyku me ligjet e Kosovës edhe brenda një organizmi apo një ambienti ku nuk do të ketë përfshirje të shteteve të cilat kanë një, themi, relacion armiqësor ndaj Kosovës, apo janë shumë miqësor ndaj Serbisë. Do të thotë, gjykimi do të ndodhë, por është mundësia juaj me përzgjedh. A e doni një gjykim ku menaxhohet nga autoritetet e botës së civilizuar, demokratike, apo doni që të udhëheqet kjo situatë të gjykohet nga niveli më i lartë i Kombeve të Bashkuara, ku të drejtën e kanë edhe Rusia, Kina, Serbia dhe aleatet e tyre. Edhe ishte situata e tretë që unë vetë isha protagonist i zhvillimeve, i luftrave, operacioneve të Ushtrisë Qërimtare të Kosovës, edhe nuk doja të jepja mesazhin se unë nuk jem i gatshëm me dhanë përgjegjësi lidhje edhe me këto akuza që e ngrit. Tani më është bërë e ditur që akuza, propaganda, ka qenë një, themi, mashtrim i madh, një pretekst që të ngritet dhe të njolloset natyra, të njolloset lufta e Ushtrisë Qërimtare të Kosovës, do thotë ishte një projektim thjesht Ushtrisë Qërimtare të Kosovës me shpërfaq si një organizatë kriminale terroriste e tjera. Unë jam i lumtur që gjitha këto akuzat kanë rënë poshtë. Tani me zhvillime që po ndodhin zotëri Shuni, shpresë natyrisht që ka, por a keni ju një shpresë të madhe që do të ndodhë lirimi i ish-krerëve të UÇK-s nga ato që keni dëgjuar deri tani? Po ju e dini që ky proces ka qenë shumë i mbyllur.
ka pas shumë dëshmitar të mbrojtur, shumë seanca nuk kanë qenë transparente, nuk kanë qenë publike, kështu që është vështirë me gjiku si do tjetë epilogu. Por për mua është shumë rëndësi, përkundër asaj që kush është në bankën e të akuzuarve, mundët me ndodhë, edhe ndodhë, ka ndodhë çdo herë. Ka ndodhë të kushtrit më të përgatitura në mbikëqyrje dhe kontroll me inspektime, auditime të brendshme tjera. Ka ndodhë në ushtrinë amerikane, do thotë për disa operacione dhe të kalimet e autorizimeve në Irak, në Afganistan, edhe që i kanë gjiku. Nuk mundemi me preashtu që ka ndodhë ndonjë incident dikun i izoluar. Por, asnjëherë, në asnjë rrethon, nuk mundet me krahasu një incident i izoluar me krimin dhe gjenocidin e planifikuar shtetëror. Absolutisht. Dhe për më tepër që UÇK-ja të konsiderohet terroriste. Të gjitha masat, një pjesë të popullit me shpërngull, një pjesë të popullit me asgjësu, një pjesë të popullit me asimilu. Këto janë plane, këto janë elaborate që janë përgatitur shumë herët, edhe falë Zotit të gjithave ne ju kemi po mbrojtëse ka pasur emra shumë të rëndësishme, siç është edhe Clark së fundmi dhe ai mes tjera është ata, domethënë që nuk ka pas fakte dhe nuk ka për që UÇK-ja është një organizatë kriminale. Vetë fakti se autoritetet më të larta shtetërore, politike, ushtarake të cilët kanë pas informata, falë shërbimeve, agjencioneve të cilët çdo ditë i kanë njoftu, do të thotë me natyren, me karakterin e zhvillimit, evoluimit të ushtrisë qendrore të Kosovës, natyrisht që janë dëshmitar kredibil, të cilët sigurojnë se ushtria qendrore e Kosovës është një model, si nga ajo përpjekja fillimisht në formacione gerile, arrin të evoluon deri tek një formacion kredibil, serioz, i cili merr përsipër çlirimin e Kosovës. E qartë. Për zhvillimin sot në Hak do të flasim ne pas pak me një tjetër panel, ndërkohë unë po ju falenderoj shumë që erdhët, natyrisht për fund jeni i lirë për të bërë një urrim që besoj e ndjeni, për gjithë shqiptarët kudo që janë. Unë sot do duhet të isha në mesin e bashkëftarëve të mi, të cilët në këtë moment jenë tek varrezat e Kosharës, po bëjnë homazhe për të gjithë shokët e rënë. Kështu është anë kënd Kosovës, ku ka shumë varrezat të dëshmorëve, të heronjve, martirëve, përkujtohet jeta dhe sakrifica e tyre për këtë ditë që ne e gëzojmë. Prandaj, kur uroj këtë ditë, uroj gjithnjë me dëshiren, t'i kujtojmë të gjitha ato djemë, të gjitha ato vajza, burra e gra, të cilët na sigurun këtë ditë. Urime, gëzuar, dhash Zoti çdo herë e me mirë. E vlerësojmë shumë që sot ishit këtu në këtë studio në këtë ditë. Faleminderit shumë. Faleminderit.